si ta fitoj mëshirën e Allahut, si ta ruaj mëshirën e Allahut, si ta ruaj këtë rahatin shtëpi që e kam nga mëshirën e Allahut, si ta ruaj këtë dashuri me fëmijën tim, apo me gruan time, me prindët e mi, me miqtë, si ta ruaj këtë dashuri, mos na futet urrejtja, mos na futet kacafytja, nga se kjo ndodh kur largohet rahmeti Allahut, si ta bëj këtë, sa duhet paguar, i themi, asgjë nuk duhet paguar. Duhesh ta bësh vetëm një hadith. Praktik një dëndatë. Irhamu men fil ardi, irhamkum men fis sama. Më shironi ata që janë në tokë, ju më shiron ju vaj që është në qimë. Kjo është regullë. Nuk ka thënë më shiroj fmi tu, nuk ka thënë më shiroj e prind tu, men fil ardi. Kjo është e përgjithshme. Këdo që është në tokë, më shiroj. Kjo çfarë më kuptonin ruar? Se nuanca e komunikimit dhe raportit të besimtarve me të tjerët të gjithë posti është në basë të mëshirës. Është në basë të mëshirës. Ndërse sot fatkeqësisht apo musliman me veprimet e tyre të caktuara, të pamatura, të ngutura, ignorante, e kështu me radhë, kanë bërë fatkeqësisht që musliman të dihen se nuancë e tyre është e dhunës, se nuancë e tyre është e terrorit, apo e nuk është e mëshirës. Ndërsa, kjo nuk është reflektim i shëndetshëm i besimit tonë, kjo është reflektim i smur, kjo është reflektim i lodhur, kjo është reflektim artificial i besimit, nuk është original, nuk është klithje original si kurse asonenës, nga se muslimani i drejt që ka besu drejt në Allah xhallahu ala, e dënë mëshirë në Allah, a i nuk din të reflektonë po si kurse i mëshirëshëm. Dhe kjo jo me standardet në dy feshta, dhe kjo jo në mjërë selektive, por për balë të gjithve, se ka thënë men fil ardi, kush është në tokë, në kuptim kush është në tokë, kush do qoftë, njeri, bim, kafsh, qka do qoftë, duhet të kesh qasje me nuancë të mshirës, që të sirës me te. Kjo është reflektimi kryesor që do të kuptim. Detajet e ti mund të shërojnë pastaj. Por esenca është mëshira. Mëshira.